Adea Kurteshi është nxënëse e klasës së 8. Ajo vjen mësimet në shkollën fillore Vatra e Diturisë në Livosh të Epërm të Gjilanit. Punën me kompjutere ka shumë për qefi, por ajo asnjëherë nuk ka pasë si duken pjesët e kësaj pajisje. Poshtë pizak dhe monitori, këto dhe këto pjesë nuk i di bashkë se shumë mirë. Pimsa? Po. Por fal një donacioni, kjo nxënëse ka mundësi të shoh se si funksionon ky aparat, çka edhe gëzoja të shumë. Kompjuteri na nevojitet shumë për me shumë me zhvillu më mirë një orë dhe na ndihmon për çdo gjë që ne kemi dëshirë me shikuar atë. E këtë mundësi Adea nuk do ta kishte pa ndihmën e Matthew Clark, mësuesi të gjuhës angleze në këtë shkollë, i cili në Kosovë edhe si pjesë e projektit të korpusit të paqes. Ai tha se ka dhe disa projekte të tjera, ndërsa është i kënaqur shumë me punën që po e bën. Kjo është shumë e mirë, drejtori më mbështet për çdo gjë, më ka inkurajuar mua në projekte të reja të bashkëpunoj me student. Studentët mësojnë shumë shpejt dhe janë të gatshëm të mësojnë gjuhën angleze nga një amerikan. E ardhja e kompjuterve për nxënësit e kësaj shkolle e lumturoi edhe drejtorin e saj. Ajo që është më kryesor janë nxënësi e shef, edhe mund me prek çdo pjesë të kompjuterit, deri tani ai kam dëgju vetëm emrin, çka është hardware, çka është hard disk, tani ato i shef drejt për drejti, e shef punën e ti, e shef se se cilin funksion që e kryen çdo pjesë e kompjuterit. E në Libosh të Epërm, me këtë rast, erdhi dhe drejtoresha e korpusit e paqes për Kosovë. Ky është një projekt shumë i rëndësishëm, do t'ju tregoj vullnetarëve të ardhshëm se çfarë mund të bëhet, ashtu si edhe studentëve se çfarë mund të bëhen nëse qëndrojnë në shkollë. Projektimi dhe dizajnimi i këtij projekti është bërë nga kosovari Kudrat Mustafa. Ndërsa kjo shkollë në Livosh të Epërm numeron mbi 350 nxënës. Bëhet deri, bëhet deri. Bëhet fort kompjuter.